krahë se duhet në mëhon me engut bëmirësin, mas e shtu i pa nevoj. E dhe që ka tha, zvëglaja, mas i rritë punë dhe tua, Allah, mas i rritë, mas i bëtë mëja sa kodra, zvëglaja ti punë dhe tua. E treta tha, mas e përhapë. On, leje nevojtarin e ti përhapë të mirë dhe tua. Lej njerëz dhe klasë për ty. Lej vepër dhe tua dhe klasë për ty, jo ti me folë për tua. Ndaj të ndërëvëzër, nga njerë e për shambull, e kuptoj që ka nevoj ndo një bëmirësimi u përhapë. Pse ka nevoj? Po për shambull me i arsëtu mjetët që i ka marrë dikosh. Për shambull ti kem lidhë do mjetët për njerëzve, edhe keni mu fukaras. Për me arsëtu se janë shku në dorë të fukaras, dikosh e bënë një gjizim, me kuptoj këtë ka hera për. Ose për shambull për minëzit të tjerët, kjo është një projekt e kena njështë një gjami, që gjamia, ose për shambull kjo një shpije, kena njështë një fukaras, që i kena mëndosë të milet në duhet edhe kjo, për shambull, ka herë. E, për nga e për të prot, shumë reklama, shumë shpërndarje, shumë përhapje, gjdo detal, pas ta edhe ngushton fukaran, ashtu me ingjizue, me fotografue, me... On, aj nese mund me kon njëri, aj fëmija që sot edhe ishtë i varfë, nese ka mundësi që sa është i tilë. Ta njëtë njëtë që të ka një mund njërë, ti e kon fukare, për shambull. Tuhet me arrujt karakterin, identitetit, varfit, nevojtarit. Jo me mu publike, këtë dunja me pasë, filon që i ka punë të për. Ndaj me nënë që punë të tuat mira, bulaj. Bulaj. Ti më si përhapë. Nëse dikush i përhapë, kjo është punë tjetër. Ata tjetë le të bujnë që ka dunë. Ti më sumer me reklamat të vetës tonë për. Ta ishë e ka ndë njerëzit, të mon, ka shku një cëmut me vizitu, edhe me njëre e ka kryjt telefonin, që për hirtë Allahot shkuha një me vizitu. Nësa për hirtë Allahot ullet telefonin, apo? Apo? Nësa për hirtë Zotit, që ka për fotografon, apo? Për shambull. Dy kese, Allah është problem, nuk bëmë në qëmu mirë, po të ke fundit, dy kese ndihma, një 2 kila mili ka vendosë, një kitë pa të gjona, këtë dunia du të me koptu që ka dhona, apo? Që ka nevoje të me bëmë? Nuk ka nevoje, Allah, të. Njerë bëjmë punë noja dhe vallaj, se din kushe ka bukit punë bële heqë, as i ditë e amni, as kur gjeqë. Këtë gjami, a dini so ka kushtu këtë gjami? Si pas atyne që ju në kujdes, në ndërtimi gjami, si këtë gjami ka bua për 2 milion euro apëtër. A dini ju amnin e një njëni që ka dhëmë pare këtu? As njësë dini. A kanë kërku ata me vendus plakën për para edhe një u shku amnat? Kërkush. Bine spaku, disa biznesme që kanë, bajegi pare kanë jepë. Trektar nga Turqia, Zoti shpërbleft, kanë dhonë me 100 mirë euro të nëzërë. Ka biznesme që kepë, mi 100.000 euro të nëzërë. Vesh një. Asun, si imam i kësë gjemije, asun si që mëtë, si adi me emë nëzërë. Qëka ka gali, e din Zoti Gjellë Gjellë Gjellë. Dikush me 5 euro dënë kejtë Facebooku me marrë veshë që ka dhonë para të nëzërë. Kanë regullë kjo punë të. Bane prej Zoti mshele, buloje. Jo gjithë që ka të nëndë reklama, të nëndë, o bo kjo punë e fotografive, vëllaj, sprovo bo, të lashu bo, për. Ka të shka njeri, apëtër. Ne që për fotografu bëmirësia, po edhe del njerin e për, ndrek dhe me familje ti dikun, që të hongër buk me familje, të sofra plët, a ka dikur që përshamë se ka ato, pëse me është njerë me lakmu përshamë, për. Shka dit me familjen tonë e mëse reklama, vëllaj, apëtër. Nga se ka tulli farë ziliqari, mësyshi, mund me të goditi shka e keqe, rruju. Dhe njëri nuk duhet ka të cilët telefonin dhezën dhe ka të shkon qdo hapë me fotografuve të stia për. Ka se sa shkën regula për. Andaj, kjo është bos pro, kjo është bo fit në Allah në rrujt. E atë e përmirësia të më rrujt. E pas kujtes, një maje dhe hec. Nëse ki mundësi, bile, njepe ati ku të qaj asma si ka zë, kush i ka dhe punë e madhe. Qka të vynë me ditë fukaraja? Qka të duhet? E qka duhet me ditë nevojtare që kërimu, qka duhet t'jo përmë? Nëse kemu pritë Zotë Gjellewala, a edin Allahu, qaqë? A edin Zotë, të Allahu a hupë? Jo, t'ja ki për Zotë po, u kryja po. Pse duhet 100 plaka mu shkruhe, emna atyje, mirë njohje, me qitë televizare, tani të tonë mu që më thonë faliminere, se... Ska një ujë. Nëse njerës të bujnë pe kërku ti, kjo është begati Allahu, të Allahu t'ka në ru, dhe të bujnë që ka doj njerës. Ama na nuk duhet me kërku, na nuk duhet me shpërnda, na nuk duhet me përhap. Gjdo të mirë që e bëjmë voglit ma dhe me herëme, nuk ka nevojë kjo.